Viti që lan pas, padyshim ishte një vit I vështirë dhe plot sfida për të gjithë qytetarët. Pavarësisht se pandemia nuk ka mbaruar ende, qytetarët durrsakë shprehin prioritetet e tyre për vitin e ri që sapo ka trokitur. Kërkojmë sa më shumë shëndet kemi të gjithë, na largohet edhe ky virusi, edhe të na ecim pa gjithëve, si juve, si neve. Sa më shumë shëndet je, si pas sa situatë, asë gjë nuk dim. Mirë shëndetin përpara fillimit vitit, pasaj tjera të vinë mrapa. Kështu që ky është synimi im të paktën. Të jemi mirë gjithë edhe të na gjejë shnosha mirë këtë vit gjithë. Disa qytetarë kishin prioritet shëndetin dhe lumturinë, por nuk munguan as të rinj që kishin si synim largimin nga Shqipëria dhe të moshuarit që kërkonin rritjen e pensionit. Presim më shumë lumturi, harmoninë familje, gëzim, kemi, musket, edhe presim nga shtoj pensionet e dirama. Kalën më mirë, kënë vende punë njerëzit, punojnë, tjenë më rahat, tjenë më të qetë, më të sigurt, qësë mirë atë jurë. Shkëm në Angli. Po pëse në Angli? Po pëse ku borë Qipëria? Asë një perspektivë, s'kemi farë, sa tjenë qeveri që kemi. Jetë shëndet dhe vdekë politika. Pandemia ka bërë që fokus I qytetarëve të jetë shëndeti, megjithatë, edhe kushtet ekonomike politike reflektojnë pesimizmin për të jetuar në këtë vend.